Kosova ka qenë pjesë e këtij panajiri i cili organizohet çdo 2 vite. Panajiri ndërkombëtar i cili vizitohet deri në 100.000 vizitorë gjatë kësaj periudhe 2-3 ditore. Ajo çfarë është e rëndësishme teksohet është se KIESA në vazhdimsi ka rrit numrin e kompanive duke marrë parasysh kërkesat e bizneseve. Pra, nëse kthehemi mbrapa në vitin 2022, KIESA kishte mbështetur 10 kompani. Mirë, po pastaj montit e performancës që KIESA i kishte bërë me këto biznese pjesëmarrëse, deklaronin deri në 2.5 milion euro rritje të eksporteve brenda vitit, i cili vije si rezultati drejt për drejt nga kontaktet dhe kontratat e krijuara gjatë këtij panajiri ndërkombëtar. Pastaj jemi zhvendosur në vitin 2024 me 12 kompani. Pra kemi arritur pak ma shumë numrin, po jo çdo herë kompanitë e njëjta vlen teksohet, mbase po flasim për një sektor i cili ka bilanc pozitiv tregtar dhe ka një gamë të gjerë të produkteve. Pastaj edhe në vitin 2024, domethënë 12 kompani kanë deklaruar performancë shumë të mira, e cila gjithnjë reflektohet me rritjen e eksportit, duke marrë parasysh këtë tendencën dhe potencialin e vetë sektorit, por edhe rritjen e buxhetit të KIESA-s. Prandaj këtë vit i kemi një lëvizje nga 12 në 27 kompani. Pra sot, siç e theksohet edhe jo, janë hapur dyert për shumë shtete, ku krah këtyre shteteve është edhe Kosova, por jo me 10 dhe 12, por me 27 kompani nga sektori kryesisht i drurrit, me përbërje të lehtë të sektorit të metalit. Unë jam shumë optimist që brenda këtyre ditëve deri tek premten, po do përfundoj pas ditës panajiri, unë më nxipres që të vazhdoj me marrjen e performancës pas panajirit, ta marrë edhe atë mendimin e bizneseve, mbase kemi rritjet bizneseve, do jam shumë i bindur që do të ketë rezultate shumë të mira, premtime të mira, e cila në muajt ose vitin e ardhshëm themi, do reflektohet edhe me rritjet e eksportit. Edhe në vitet e mëhershme KIESA ka pas bashkëpunim me organizatat relevante dhe është e rëndësishme që outputi përfundimtar ka qenë me sjellë sa më shumë këtu kompani. Tani KIESA ka rritë edhe kapacitetet financiare më sparti, buxhetin, shteti ka dhënë buxhet më shumë për KIESA-n dhe e njëjta po reflektohet në shpenzim të buxhetit në të mirën e bizneseve. Tani kur flasim për këtë sektor, po i theksoj dy, domethënë sektori i drurrit është numër 1, me një përbërje të lehtë sektorit metalit. Që dy sektorët janë sektor prioritar në politikat strategjike të ndryshme të qeverisë. Ndërsa KIESA si agjenci ekzekutive zbatuese ato politika po i zbaton duke i mbështetur bizneset. Por këta dy sektorë, ose sektori i drurrit në veçanti, ka gëzuar një mbështetje të jashtëzakonshme nga qeveria, nga KIESA vitet e fundit, edhe me grand skema direkte që i ndihmon direkta me makineri inovative, e cila ka për qëllim rritjen e kapacitetive të tyre prodhuese. Dhe tani me kjo është arrit, fakti që po rrisin eksportin. E po i njëjti sektor dhe shumë sektorë të tjerë po përfitojnë edhe në panajire. Nga një herë e theksoj, panajiret janë shumë më të rëndësishme se sa grandet në situatat e tilla kur ti je krah shteteve ndërkombëtare, sepse një kontratë e mundshme këtu mund të gjenerojë miliona për kompaninë, e po ashtu të hyra edhe për shtetin. Qëllimi kryesor është rritja e kapacitetit prodhuese, pastaj me rritjen e kapacitetit prodhuese rrjedhimisht rritet eksporti, apo nëse nuk rritet patjetër eksporti, më herë rritet pjesëmarrja në tregun vendor, e cila në mënyrë automatike ndikon në zvogëlimin e importit po për të njëjtin produkt. Dhe në këtë farforme përmirësohet bilanci tregtar për mallra. Dhe nëse referohemi viteve me radhë, vazhdimisht kemi rritjeve të eksportit, por mbi të gjitha, si përfundim, e theksoj që është e rëndësishme që po ndryshon gama produkteve. Pra, në rritjen e eksportit kemi nevojë ende të arrisim. Po shumë është e rëndësishme nëse 27 kompani eksportojnë, pra aty 27 produkte i ki integru në zinxhirin global. Shtatë kompani pjesëmarrëse në këtë panajër, që është një panajër shumë i veçantë, që është një treg shumë i mirë për Kosovën si Zvicër, për shkak se na tash e kemi dëshmuar praninë tonë me produktet nga Kosova në Zvicër, dhe ky panajër hap dyert të reja për shumë klienta të ri dhe blerësit potencial që të njihen me risitë e fundit që industria i ka. Këtu sot janë të ekspozuar kompanit me produktet e veçanta, si ato dyre dritare, mobilëri, shtëpijat prefabrikume,
që kanë specifika ndryshe prej para 2 vite që ne kemi marrë pjesë. Prandaj nëse i shohim veç produktet që janë prezente në këtë panajër sot, janë produktet e veçanta, mekanizmat të ndryshme, materiale cilësore. Domethënë e gjitha që i veçon është inovacioni, kreativiteti, që këto janë të punuara me mjeshtri dhe me një përkushtim të madh nga industria jone, e cila me të vërtetë ka avancu sa i përket të investimeve në teknologjitë e fundit dhe në sistemet avancuara të digitalizimit. Dy shoqatat kemi qenë ata faktor që e kemi dërgu, domethënë si kërkesë, si nevojë të kijesa për mbështetjen e kompanive që të marrin pjesë në këtë panajër, duke dëshmu me radhët e kalume që ne prej vitit 2016 jemi rregullisht pjesëmarrës në këtë panajër, e kemi fillu prej 2010-s. Edhe këtë radhë, domethënë, ka qenë kërkesa nga ana jonë që të ketë edhe produkte të veçanta që herave të kalume s'ka pas nga Kosova, produkte nga metali, alumini dhe materiale tjera që si vjet i keni të pranishëm. Domethënë edhe plastika, gjitha produktet që futen në pjesën e ndërtimit. Prandaj herave të kalume kemi qenë vetëm me industri drurit, ndërsa këtë radhë edhe prefabi, domethënë me informimin e antarëve të vet ka bëu që kemi edhe produkte tjera të materialeve të ndryshme. Dhe se ne sot përkallëzojmë që jemi Kosova këtu, përkallëzojmë një fuqi që edhe na dim edhe mundim edhe i prodhojmë këto produkte, edhe është interesant për blerësin, sepse na nuk mund ta bindim blerësin me ble produkte nga Kosova, ku Kosova nuk njihet për asnjë mjeshtri apo industri të caktuar. Tu sot nuk janë 27 kompani të ekspozume, po janë edhe 700 kompani që janë të punu atje në Kosovë, sepse këta blerësit sot që i vizitojnë këto kompani kanë me vizitu Kosovën edhe me shku me identifiku dhe kompani të tjera sipas nevojës tyre për me gjetë kompani të ngjashme. Pse jemi këtu për shkak se ky panajër neve na ka dëshmu që gjithmonë na sjell kontrata milionshë. Edhe ne ato i kemi përcjell me kompani, kush ka lidh kontrata, çfarë ndodh mas 3 muaj, 6 muaj apo 9 muaj, sepse nuk ndodhen aty për aty marrëveshjet. Ai që është duke ndërtu një objekt ka nevojë për dritaren pas 3 muaje sipas planit të organizimit të tij. Mirë po, ka fillu takimi këtu, është kurorzuar me një kontratë mas 3 muaje, 6 muaje. Këtë vit, për fakt, vjen me shumë kompani, mbi 10 kompani që prezentohen të në Swissball. Është hera e parë që 2 kompani, SHPDK, shoqata e përpunuesve drunit dhe Prefab janë bërë bashkë, kanë bërë gjitha bashkë edhe prezentojnë këtu me 27 kompani ndërtimit që janë lidere në Kosovë. Prezentimi i parë që shumë kompani në një vend 700 metra katror me ndimin e kjesës që na ka dhënë ndim tepër të madhe si në organizim, si në financiare e krejt, edhe për prezentojmë Kosovë ashtu siç duhet. Na si kompani, unë si përfaqësues i kompanisë Greenhouse, prej 2016-s jam marrë pjesë këtu, edhe është ndër panajirët më të mira, më të fuqishme për tregun kosovar marrja pjesë në Swissball. Ja kemi poharën edhe jemi të kënaqur për që ta marrim pjesë çdo edicion 2 vjeç mas 2 viteve, edhe është diçka që ju rekomandojmë shumë kompanive më ardhë, më kalu për me stujt se është hapja e një dere të madhe. Kompanije vetë me marrë nga Kosova mu instalu brenda kompanije zetrone, nuk e dia do ta kishte suksesin, çka e ka kur vim tash shumë kompani bashkë edhe me mbështetje si mediale, si gjitha pej kjesës. Ato që përfaqësuesi i Liga Stilit, kompani e cila mirët me prodhimin e konstruksioneve të parafabrikume, gjitha produktet cilat i prodhon në Kosovë i eksporton në New York, nga produktet e tona ndërtohen shtëpi dhe ndërtesa deri në 13 kat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne jemi për herë të parë në panajirin të organizuar nga Kijesa në Basel, po shpresojmë që produktet e tona si inovacion të kenë sukses, të krijojmë ndonjë partneritet me klient më shumë në Zvicër
dhe të zgjerohemi edhe në Evropë.